Fenomeni Shkodran Luis Eli po planifikon të blej një makinë tjetër pasi moderatorja bukuroshe Kiara Tito ia kishte përdorur kur ai nuk ishte në Tiranë. Kur është kthyer është detyruar që ta çojë disa herë në servis për shkak të disa defekteve. Shkodrani i zemrës ka publikuar një video ku shfaqet duke vizituar një vend ku shiten makina. Ende nuk e ka bërë fakt të kryer nëse do e blej apo jo këtë makinë, por nga mënyra se si e tha me siguri do e bëj. Ai ka dhe makinën e moderatores bukuroshe, por nuk ja merr për shkak se nuk do që ta lërë atë pa mundësi transporti. Kjo tregon edhe se sa rëndësi që i jep bashkëshortes së tij dhe se sa shumë kujdeset për të. Me siguri ai do e blej makinën tjetër sepse i duhet për udhëtimet që do realizojë. Të gjithë mbështetësit dhe dashamirësit e tij kanë reaguar menjëherë dhe kanë vërshuar me qindra mijëra komente dhe mesazhe. Ata shprehen se Shkodrani i zemrës do bëj shumë mirë që të blej një makinë tjetër më të sigurt dhe më me pak probleme. Sepse të gjithë e dim se Luisi bënte 2 koncerte brenda ditës dhe i duhej të lëvizte me makinë dhe me siguri do i duhet edhe në ditët në vazhdim. Shkodrani i zemrës e di shumë mirë sepse është kaq e rëndësishme të marrë një makinë tjetër dhe të lërë atë që ka shfaqur probleme. Në atë makinë ai hipën edhe vogëlushen e tij të adhurueshme Luna Mari dhe prandaj nuk do të rrezikojë që të ndodhë diçka me të. Na mbetet vetëm të presim dhe të shohim se çfarë do të bëj fenomeni Shkodran në vazhdim. Ai dihet që do mundohet të bëj më të mirën për veten sikurse ka bërë gjithmonë. Kjo video ku ai shprehet se do blej makinën e dytë po qarkullon kudo dhe po bën xhiron e rrjetit. Të gjithë mezi po presin të shohin se çfarë zgjedhje do të bëj fenomeni Shkodran këtë herë. E sigurt që do jetë një makinë e paparë dhe tejet e veçantë.